millions and millions of people would be watching. And I said, in fact, 2 billion people would be watching this epic event. And I was thinking at that moment how proud I am to be Albanian, and how proud I am to be an American, and how proud I am to have been able to contribute to the Apollo project that landed men on the surface of the moon and brought them safely back to the Earth. Ku jemi në një moshë më të madhe normalisht, no? Kjo është 2 vjet para se të vdiste. 2 vjet për para se të vdiste. Ka momente të tjera dokumentuara për jush? Nuk ka, dhe kjo ishte një video që Rina ka qenë duke folur me ish gruan në tavolinë, dhe Rina thjesht nxori celularin pa e ditur Wilsoni dhe e filmoi. Dhe nuk kemi, edhe jemi përpishmanë që nuk... Duket pak e çuditshme në këto ditët e sot me ku çdo njëri nga ne dokumenton në çdo gjë që ndodh, po flasim edhe për e. Duket e të vjen keq, sepse nuk është pak që ka lindur, po flasim ka lindur një në lagjen Palorto, kam qef ta them lagjen Palorto, dhe faktikisht atë posoja që parë që kur është kthyer, i ka parë tavanin, edhe tavanet në gjirokastër janë të gëzëndura, dhe ka thënë që unë mbaj mend këtë. I kishte ngelur në mend një vjet që duke parë jashtë, dhe u emocionua shumë, e kishte shumë të njohur. Dhe kur e mendon që ai është nga Gjirokastra, i lindur në lagjen Palorto dhe ke fatin të jesh inxhinier në Apollon që ul në hën. Mirë, që janë kishin, momente nga vizita në Gjirokastër. Kjo është Bashkimi, kjo është Rina, kjo është në 2008-ën.